Uniformat blu kanë vijuar kontrollit në zonat të ndryshme të Tiranës për para ndalimin e rasteve të fëmijëve në situatë rruge. Policia e Tiranës ka proceduar penalisht një 25 vjeçare, e cila shfrytëzonte fëmijën e saj të mitur për të lypur. Materialet janë referuar në gjykatën e Tiranës për veprën penale, kishtrajtimi të miturit. Kjo shtetasë është konstatuar në rrugën e Elbasanit, së bashku me fëmijën e saj të mitur një vjeç e gjysmë, të cilën e kishte nxjerr për të lypur. Sakaq drejtoria vendore e policisë së Tiranës ka ftuar qytetarët në rast konstatimi të rasteve të fëmijëve në situatë rruge të denoncojnë, ndërsa ka paralajmëruar prindërit dhe kujdestarët e fëmijëve që do të përballen me ligjin nëse i shfrytëzojnë për këtë aktivitet.